Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit Kombëtar Klan. Për të nisur sot me muzikë të bukur, me një muzikë që nis në një formë, përfundon në një tjetër. Në fakt janë gjithmonë ato lërat e këndshme që ju shikoni në videot virale, në përgjithësi në media sociale, të cilat kthehen në një farë mënyre edhe në trende më pas, ndiqen edhe nga të tjerët. Në fakt ata që do të vinë pas pak në studio janë dy djemtë të rinj, që kur i shek kështu thua janë TikTokers, janë blogger, sepse janë të rinj, janë shumë të paraqitshëm, shumë simpatik dhe kërcejnë shumë bukur. Por në fakt ajo që zbulua më vonë është që edhe pse në videot e tyre ata duket sikur luajnë në fakt me këtë momentin e kërcimit, nga ana tjetër në fakt që janë kërcimtarë profesionistë të ansamblit të baletit, kështu që do të kemi shumë për të rrëfyer për ta, por unë fillimisht dua t'i prezantoj me këtë profilin e tyre në media sociale. Si dy djem shumë interesant që marrin shumë klikime, që ndiqen shumë nga vajzat, edhe nga gjithë ata që pëlqejnë kërcimin e bukur. Kështu që le ta nisim me një performancë e vogël, gati performancë TikTok-u këtu në studio dhe më pas do t'i prezantojmë edhe nëpërmjet të bisedës sonë. Presim me muzikë dhe më pas me performancë Flavio Xhaferin dhe Rej Berisha. Ndjekim. Prisja të më bënit atë lojën e TikTok-ut, që fillon me një muzikë komplet tjetër, muzikë moderne, dhe pastaj ka një ndalesë dhe fapt të qonë totalisht një atmosferë tjetër që është muzika popullore, sepse ato i praktikoni shpesh në TikTok, apo jo? Sigurisht. Ka shumë lojë muzikës që mund të performojnë kështu. Jeni bërë shumë të ndjekur në TikTok, ju pëlqejnë vajzat, thash edhe njëherë gjithë ata që pëlqejnë vallën e bukur edhe kërcimet e bukura, por nga ana tjetër ju jeni dy artistë profesionistë, kërcimtar. Për sa kohë është në ansamblin e baletit? 5 vite, 6 vite. 5 vite, 6 vite. Rreth, personalisht, rreth 3-4 vite. 3-4, se ju jeni shumë të ri, sepse ndodh në Shqipëri, tek ne, pasi mbaron në shkolla e baletit e mesmja, ju kaloni direkt, sepse praktikisht e keni marrë gjithë një urinë e nevojshme dhe përvojën, për të dalë në skenë dhe për që ngati. Kështu që me njëherë aty të ri fare, ngjiteni në skenën e madhe të teatrit të operës e baletit. Ju falenderoj që jeni këtu edhe ju ftoj të uleni. Ju ftoj të uleni. Atëherë edhe njëherë Flavio dhe Rej, kush është Flavio? Unë jam Flavio. Flavio dhe Rej, okej. Dhe me që unë i bëraj shumë reklama të videove tuaja të TikTok-u, sepse janë të lezeshme, duat ta sjell një insert që ne kemi përgatitur, është një kolaj me disa nga momentet tuaja aty, shumë të këndshme, shumë të lezeshme, ndjekim tani. Gjithmonë është supi këtu. Oh, e bukur shumë kjo e fundit, s'kisha parë në njerë. Kryshlindje, plak e vitit të ri me kostum popullor, po shumë e lezeshme, shumë e bukur. Mirë, ju jeni pjesë ansamblit të këngëve dhe valleve popullore, pra pjesë më të madhe të kohës tuaj kaloni me siguri atje, apo jo, në përgatitje, në prova, kur keni një shfaqje, më tregoni pak si është dita juaj. Atëherë, dita jonë fillon që në pikë sabahut. Që herët, zëni herët. Që herët, që zëni herët, përgatitemi, shkojmë salë, ndrojmi, gjithë që si pas rutinës një balerini ose si një valtari, paka shumë fillimi i kësa gjë është, paka shumë njësoj si balete dhe valle. Nxehemi, përgatitemi, më pas vazhdojmë programin që mund kemi ndoshta pas një javë, ndoshta pas një muaj. Zgjohemi me... Varet si pas kalendarit artistik gjithmonë. E qartë, po këto videot e TikTok-ut kur i realizoni, si bëni? Pas punës. Pas punës, ha? Pas punës, ose kur mund gjem një moment të lirë, ose kur jemi në ndonjë event, ose varet, gjithmonë varet. Por ndërkohë, pse ju pëlqen të hidhni video të tilla në mediat tuaja sociale? Se e ushqeni vazhdimisht këtë, do me thënë me që është tani koha në cilën jetojmë që të keshë sa më shumë djekës, apo thjesht nuk ju mjafton skena, do një dhe një tjetër dritare? Lindi qëditarisht
TikTok-u, kemi qenë në salën e provave tona të ansambli. Ka qenë trendi Hajde Babo që u bë viral. E thashë Hajde, hajde provojmë ta bëjmë dhe ne. Me motive shqiptare, më kupton. Edhe aty u hodh video, u bë viral. Maksimumi 3 ditë, 4 ditë ka shku mbi 2 milion. Dhe kur pam atë lloj shikueshmërie, menduam pse jo ta vazhdojmë, shikoshim komentet e njerëzve që na komentoshin, si shqiptarë dhe të huaj nga çdo vend, sidomos edhe të turqë shumë. Dhe ndoshta është lloj muzikës, nga që është kryesisht folklore tradicionale. Dhe tham se jo mos ta vazhdojmë, se po ta shikosh edhe në TikTok, gjërat sot janë vazhdojnë vetëm shumë moderne. Ne tham se mos sjellim pak. Diçka e kemi miksuar, e kemi miksuar. Se bisha juaj kontraston, le të themi, me tradicionale dhe për këtë arsye tërheq vëmendjen edhe pëlqehet. E keni profilin të përbashkët apo jo? Jo, apo se cili ka veç? Profilet personale, po që po sikosh në profil jemi vetëm ne të dy. Hidhni video, një video që i realizoni të dy bashkë. Jeni dhe miq, domethënë, me njëri tjetrin për sa kohësh? Jemi rritur në shkollë, themi, që në vogëli, ku kemi marrë bazat në shkollën e baletit. Prej vitesh një jemi aty, pasi mbaruam shkollën e baletit që u futëm në ansambël, edhe kemi mbetur prapë me njëri tjetrin si vëllezër, si shok. Kanë qenë rreth 10 vite në shkollë baleti. Davi është 2 vite më i madh se unë. Dhe çikur kemi arritur, çikur kemi shkuar në ansambël, aty jemi përputhur. Jeni lidhur më shumë sepse kaloni më shumë kohë sigurisht edhe jeni në punë bashkë. Pse zgjodhët të jeni balerin? Si e keni kuptuar ju këtë dëshirën? Ka qenë dëshira juaj apo e prindërve? Ju kanë çuar ndoshta që të vegjël në ato kurset e baletit? Si ka ndodhur? Personalisht, unë kam nisur që 6 vjeç në për qendra kulturore që kanë qenë. Po, doje ti të shkoja apo ishin prindrit që dëshironin të aktivizonin? Prindrit po ashtu. Sigurisht edhe ne fëmijë nuk e mendojmë dot aq thellë atë. Ne prindrit kanë qenë iniciativa e parë për të vazhduar diçka ndryshe, rreth vetëm një shkolle 9 vjeçare, pse mund të vazhdoj një profesion, një art, diçka. Dhe mbas 3-4 vitesh deri në klasë 4 ishte mundësia për të vazhduar shkollën e baletit. Dhe tham ta provojmë. Fillovi baleti, çdo gjë moderne, valla popullore, çdo gjë më ngjitnin shumë. Filloi t'ju pëlqente. Më pëlqente, po. Është e njëjtë histori apo ka shumë? Jo, unë kam nis, nuk jam marrë më përpara, thjesht kam nis në klasë 4. Në klasë 4? Po, në klasë 4. Kam nisë edhe në klasë 4 baleti. Po, sigurisht, atëherë fillon shkolla që baleti atëherë fillon. Ble dhe elementët e vegjël, fillon profesionalizmi, fillojnë bazat gjitha deri në maturën në vitin 3. Është 9 vjeçare plus gjimnaz. Po, dhe është një shkollë e mirë, shkolla e baletit, e kemi thënë gjithmonë këtë dhe dihet sepse e ka treguar. Pra është një cikël i plotë, i kompletuar dhe ju nxjerr artist të gati për skenën e madhe, kështu që nëse dili me rezultate të mira, si ndodh? Kur del me rezultate të mira, shkon në ansambël apo të gjithë? Jep mundësi të hap rrugët qoftë në Shqipëri, në teatr, qoftë në ansambël. Po në teatr, ku shkon në teatr? Në teatr, po të flasë të cek sektorin e baletit, kush është i priru për klasike, pasta kush është i priru që, si puna jonë, që kemi pas dëshirë, të vazhdonim për traditën, për valën, për këto, ke mundësi të shkosh të konkurosh në përbot, për qoftë për contemporary dance, për moderne. Ti jep shumë mundësi. Sektori baletit me sektorin e vallesh janë dy gjëra të ndryshme. E kam fjalën që ju keni dalë me rezultate të mira apo jo? Në fund, sepse në gjeneratat tuaja besoj që dalin, duhet të kenë dalë shumë më tepër. Po, sepse edhe për të futur në teatr apo për baletit bëhet një konkurs. Bëhet një konkurs, pra, kështu që keni fituar. Keni fituar audicionin që jemi. Bravo. Pse muzikën tradicionale? Pse ju, domethënë, pëlqeni të kërceni muzikën tradicionale dhe nuk jeni ngacmuar dot, nuk ju ka tunduar, jam e grip sot edhe fjalët shkojnë kështu. Nuk ju ka tunduar baleti klasik të interpretoni? Muam më ka pëlqyer shumë. Unë çuam që në vogël kam qenë shumë i prit vetëm për balet klasik. Më pëlqente shumë. Kam pasur që një ëndër. Po. Po ashtu që kam mbetur deri diku në sirtar, jo sepse nuk e kam realizuar deri aty ku duhet. Por vazhdojnë nga vit pas viti. Vazhdojmë me duetet, me... Po pse nuk e vazhdove? Pse nuk e vazhdove baletin klasik? Nuk e di, kur vinë këto vitet e fundit dhe mendon për një të ardhme më të mirë, mundësia që më zhdën këtu tek ansambli, nuk e di, kur fillova edhe tek ansambli, po i provoja të dyja, edhe baletin dhe ansamblin. Ansambli më dha diçka tjetër, ajo tradita popullore, një gjë shumë e vjetër që mua më pëlqente. Është bota artisti që kur i futesh me kokë, në ansambl humbet mendjen fest gjithë vitin, sepse edhe kur bëni prova edhe kur jepni shfaqje është sikur ti jesh pjesë e një feste. Kështu që e shijon shumë, besoj shumë edhe më argëtuese apo jo. Patjetër duhet të jetë lodhshme, ë, nga ana tjetër. Është shumë e lodhshme, pavarësisht se personat që nuk e njohin thonë, "Ok,
ju kërceni një valle. I fut një valle dhe tralala. Ose si ai me këngën një tralala, ju një valle, po nuk është kështu ama. Jo, nuk ka lidhje fare. Nuk është kështu. Është paqë e vështirë sa është baleti klasik, nëse shikoni ato që përpiqen e lodhen. Po ashtu edhe tek ne është, mos themi punë dyfist. Se ne dalim në skenë, më kupton ditën e shfaqjes, performon një orë gjysmë, është zgjat shfaqja. Po, spektatori thot bravo, sa bukur një orë gjysmë shfaqje, artist të rinj, fytyra të reja, djem dinamik, po pas kësaj janë edhe tre javë prova vetëm për një ditë, për një orë gjysmë. Është lodhje fizike, është lodhje psikologjike, dëmtime që ndonjëherë pësojmë me këmbët, me muskujt, me gjitha. Por është e vërtet që kërcimtari i ansamblit ka më tepër jetë gjatë cilë, themi, ka mundësi të rezistojë më gjatë në karrierë sesa balerini klasik? Është vërtet. Ai ka intervalin më të gjatë, është kështu. Baleti klasik është mosha ka të bëj. Po, sigurisht është më delikat, po. Është më delikat, është shumë më delikat. Kështu që ju e shikoni më afatgjatë, le themi, angazhimin tuaj aty, por ndërkohë merrni edhe bukurat të tjera. Miqimi tek ansambli, cila është faqja më e bukur në cilën keni marr pjesë? Kemi shumë. Keni shumë, po. Njëra ku ju ka ngjitur ndër mend, më për zemër që keni. Ëh. Ne ndërkohë mund të sillim disa plane të shfaqjeve të ndryshme. Kemi Folk Festin për 28-29 nëntori. Nuk e di janë këto. Kjo ka qenë po, kjo është Folk. Premiera kushtuar legjendës së vallës shqiptare Besim Zekthi. Ah, sa e bukur. Kjo ka qenë për Folk Festin, për festat e nëntorit. Valja Labe. Janë dhënë shfaqje shumë të bukura tani të ansamblit. Po, sigurisht, po. Dhe pritën kemi akoma më shumë shfaqje. E keni pasur edhe një tani në fillim të vitit. Po, titulloi Jehona jon. Jehona, shkoj bukur ajo shfaqje? Perfekt. Perfekt, bravo. Atëherë këtu vazhdojmë. Kjo është shfaqja dedikuar Besim Zekthit. Jo, kjo është Folk Festi për festat 28-29. Për festat 28-29 nëntorit. Kemi dhe disa performanca të tjera tuaja që unë ndoshta dua t'i sjell, pse jo edhe ti dëgjojmë pak me audio. Le ta ndjekim këtë moment që kemi, janë disa momente të ndryshme, pra le të themi në stadium, kemi premiera të ndryshme, i shojmë. Tu ishim dhe në X Factor, edhe aty jeni të angazhuar me performansat e ndryshme, se ju pam në disa performansa, kështu që të angazhuar me një kalendar të pastur. Më thoni diçka, cila është valja juaj e preferuar? Vazhdo. Nga jo shumë lojshmëri, valë është tjerë zakonçme që ne kemi. Personalisht, për origin, jam origin nga Kosova. Aha. Dhe Flavio? Nga Vlora. Por, për performancat e valëve, unë preferoj jugun. Vërtet. Ndërsa unë preferoj Veriun. Veriun. Pak e kunde ta. Ja, po, nga të Veriun cilën, për shëmbull? Të gjitha valët e Veriut janë bukura. Janë të bukura, ka rritur shumë të bukur. Veriut, të themi, është valë e luftëtarët e lirisë, që është nga valët që unë kam dhënë do të japë shpirtin dhe i sa ta kërcej. E kërcyja nga mjeshtët më dhejnë si Recep Çeliku, Besim Zekthi. Është nga valët që unë, sajë që e shofë në telefon, ose që e bëjmë prova, prekim shumë. Është valët që më prekë shumë. Valët Shqipeve është valët me motive veriu për sëri, është valët me karakter dinamik, shpërthys. Shumë bukur. Kurse nga valët e jugut, cila është e preferuara jote? E preferuar është Çame, valla Çame. Valla Çame, edhe ajo është shumë bukur. Ajo ka një delikates, është një valla personalisht me përstatet si karakter. Ndaj më pëlqen shumë. Mua më vjen keq që ne nuk e kemi muzikën gati, sepse do kisha dashur t'ju ftoja të na interpretoni diçka këtu nga këto valla tuaja, po pa muzikë nuk i bëjmë dot. Jo. Nuk bëhen dot. Erës tjetër do vim në orkestër. Po.
Cila është kjo? Kësë bave. Tropoja. Jepini, jepini. Me që jeni këtu, t'ja themi dhe njerë, si keni profilet të TikTok për gjitha vajzat që u pan tani? Flavio Xhaferi. Flavio Xhaferi me emra tuaj. Rej Berisha. Rej Berisha, për gjitha vajzat që duan t'i ndjekin, i keni në TikTok, aty mund të shikoni të kërcen sa të duan, valle tona të mrekullueshme popullore. Ju falenderoj shumë që ishit këtu, edhe ishte kënaqësi që u pata realisht. Ju pres sërish, pse jo, me ndonjë performancë veçantë, mund të organizohemi gjatë programit tonë, ndoshta edhe kur kemi momente të më festive, pse jo, dy djemë të talentuar nga ansambli i këngëve dhe valleve popullore. Faleminderit që ishit edhe një. Faleminderit juve. Mirë, ne kemi publicitet, kthehemi pas pak.